Sta kom e tru, ama asnjëherë për shumë. Katarina, ta kam thonë, ty që këtë fjala jo. Seriozisht, po tam femra që të mrena, jo femra të mrena, po dhe kështu jashtë, falë se pëndëri se duhet. I më janë falë se s'ka lidu nështë. Jo, ma kjutë se ti, që ti janë kom pona i femë. Pasha zotën. Seriozisht, më thonë, shtu me gobe, se kam seriozisht. Femër ma cute. E pse e theti këtë? Tosh, pa këtë kuptim, më se mërë, asë s'po du me t'nga s'ma. Dhe shme ndru, te i vëndi? Po. Dhe shme ma cute, femër, dhe që i zi. Kom paso, adhe më je shumë cute. Mak. Jam beberegja. Beberegja isha unë? Edhe pak. Se mu ka bo borë këtë... Falim derit. S'ka bërë, se është beberegja. Beberegja më ti. Oshë mendimi jam, dhe jo të shumë. Veq beberegja, ti. Vala mi po do fëtë që kur të shkëshire, shkëti ka me një foto me një veç verda duhet me i bë. Jo, jo, i ka të shkurtën, i ka të zezë, i ka një. Qështu? Një, veç të kryt. Edhe trupin e kosi me vejgja. Veç kryt mja hekën, ajo është të vërgjë me shkurt. Ma shumë zotë, një. Unë beberegja. Beberegja. Fillon një trisi beberegja. Unë e tjeri bebe. Unë jam aja me një. Unë e tjeri bebe edhe e ti që i beberegja. Kur jeni të dy, ti bebe kjo regja. Bebe. E, vërre. Bebe. Ti ndarluqë. Ti është kukë. Ndarluqë. Mikrofoni të e bajtë. Ndarluqë. Jo. Ti e di ku shi. Ti e ajo që para se me dollë kjo, ti shko në pëshin e ratë. E zi e ka që kizdi. Se din me fshi me gjokerë, ty më shu me atë stilin së, të bo. Edhe, që bo, të të kuptaj. Pa, që kama me do më thonë kipa. Pa, kipa. Ej, para me no, ty të dollë kjo me atë stilin së. Ej, kjo. Ej, ty! Hajde dalim, Bart, hajde! Oj, zotë, së normal! Kujta? Ej, mos gjuj me shishe! Se sa? Mos gjuj me shishe! Ajt, rokem! Valoj, seriosisht e kam, se bol jam të t'leun! Rokem! Rokem me shishe, a di me shkaj t'u gjuj? Jo, s'ka ju t'u fuq, se s'jam t'u t'marve! E shka t'ulla posh? Shka t'ulla posh? Shka folja! Qa po gjesh për mur, qa fulja la ide, qa i bjena jo, po s'kesh mor jo, je bo budalë kajt, ka ngu dreqe, që shmë nësh me fulj, qa i bjena se mu s'm hanë, po ku më pëshinjë, është të vërtit, po që zotin sen,